Juristi Kreshnik Spahiu, duke komentuar zgjedhjet e ripërsëritura në Rrogozhin, thot se opozita kishte 5 avantazhe në këtë garë. Ai thot se opozita kishte në favorin e saj skandalet e qeverisë, ardhjen e emigrantëve dhe idenë se PS-i manipuloi zgjedhjet herën e parë. Por sipas Spahiut, opozita as nuk e mori mundimin të bënte fushatë.